Të paharrushme që kanë ndodhë aty. Po nuk e kësha bo prapë. Nuk e këshe bo prapë. Po edhe zaten është një gjë që thonë provohet veç një herë, se nuk e ka lezetin më. Po, dikush e provon 2-3 herë. A ki po agjesin do me shku, edhe në Gjermani do me shku. E qysh po duket për një me, me qenë se keni jetu edhe bashkë me to, a ka qenë Gjesti një prej atyre njerëzve që s'ka shku muhabeti me to? Po, në fillim nuk më ka shku heq, fillim bile tepër nerva më ka shku mos me të rrejt, kështu s'un e shihsha me sy, po tani e kupton që u kun loja vetë, ajo, edhe kur e kqyr për një perspektive tjetër, e sheh që është shumë ma pozitiv edhe është lojtar, është lojtar. I bum për qatë format, a? Absolutisht, absolutisht. Që menon 24 orë veç për lojën. Absolutisht, edhe ma merr menja që është naturalisht ashtu, jo veç i sforcum, është naturalisht qaj që është. A është prek familja jote, ose a ka pas një moment që i ka përjetu në një moment? Absolutisht, absolutisht. Rënd diçka?